40 mjetet e para taktike të prodhuara në vend, sipas standardeve të NATO-s, janë dorëzuar për ushtrinë shqiptare në një event ku I pranishëm ishte edhe kryeministri Edi Rama. Gjatë fjalës së tij, Rama e cilësoi si një ditë historike. Sa I takon kompanive që duan të investojnë në vend, kreu I qeverisë u shpreh se janë të mirëpritur, por duke pranuar shtetin shqiptar si ortak. Sot është në kuptimin më të plot dhe drejt për drejt fjalës një ditë historike për industrinë e re ushtarake, flota e prodhuar në Shqipëri për forcat tona të armatosura, e prodhuar sipas standardeve të NATO-s, e prodhuar nga profesionist shqiptar, sapo ka nisur të vijë në dispozicion të ushtrisë shqiptare. Është një moment I jashtëzakonshëm, pasi ndodh të vim, të shohim, të prekim, të përjetojmë rezultatin e një përpjekje shumë gjatë. Ne nuk jemi të prirur të blejmë nga jashtë asgjë që mund ta prodhojmë këtu. Ne duam që çdo kompani që vjen në Shqipëri për të investuar dhe që është e mirëpritur të pranojë shtetin si ortak. Flitet shumë këto kohë për tradhira e për shitje të dheut e për lloj idiotësish që mund t'i marrin me mend dhe t'i artikulojnë ata të cilët do ta kishin tradhtuar, do ta kishin shitur, do kishin bërë të gjitha ato për cilat akuzojnë, por ja kjo është tradhtia jonë, që sot një kompani e krijuar për të shërbyer si qendër graviteti e industrisë sonë të mbrojtjes, në 100% aksione të shtetit, ka filluar të argëtojë të ardhura nga këto lloj sinergjish. Mëtej, Rama theksoi se objektivi I qeverisë sa I takon kësaj industrie është që vendi ynë mund të kthehet edhe në furnizues për shtetet më të mëdha në botë. Brenda vitit 2028, ushtria shqiptare do t'i ketë të gjitha mjetet, të gjitha kapacitetet, që nga makina më e lehtë deri tek armët më të sofistikuara. Nuk do ketë më asnjë 4 rotak që t'i mungoj forcave tona të armatosura, do ketë flot mjetesh të madhe sipas standardeve të NATO-s për numër forcash për kilometër territor, dhe ndërkohë do t'jetë pajisur me shumë çka tjetër që ka filluar të projektohet dhe të prodhohet në vend. Kemi marrëveshje me kolos të industrisë ushtarake dhe mos u çuditni kur një ditë të vim përsëri këtu dhe të ekspozojmë gjëra të prodhuara këtu, të cilat do t'ja japim edhe ushtrisë më të madhe të botës, ushtrisë amerikane. Prodhime made in Albania. Ndër të tjera, kreu I qeverisë theksoi se Shqipëria do të pajiset së shpejti me një nga sistemet më të avancuara të mbrojtjes kundër ajrore, duke theksuar se vendi po hyn në një fazë të re të forcimit të kapaciteteve të mbrojtjes. Rama bëri të ditur se mbrojtja e hapësirës ajrore do të mbështetet edhe nga dronë super inteligjent të prodhuar në Shqipëri.